Mijn jij zit de gilve. Ik kan kijken zien die een piece die activiteiten. Je organiseert nga bashkia shkodër por jo vetëm. Në partneritet edhe me programe dhe me organizata të tjera që janë bashkuar kësaj nisme, që ndodh çdo vit dhe këtë rradh jemi më shumë dhe jo vetëm nga Shkodra, por janë edhe të rinjë të reja, të pasionuar që vinë nga qytetet e tjera të Shqipërisë, nga Tirana. Përshëndes gjakovarë që kanë ardhur të jenë pjesë e jona. Dhe në këtë ditë, në javën europiane të mobilitetit, në një partneritet edhe me donator të huaj, me kooperacionin Gjerman dhe Bashkimin Europian, kemi bërë të mundur që njësër aktivitetet të organizohen në Shkodër, por edhe në Rrethina. Kështu, në partneritet me The Door, por edhe organizatën Zonjën Dibra, përsërishën falenderoj, me projekten bashkëpunime dhe me Universitetin e Shkodrës, bëjmë të mundur që të promovojmë bicikletën. Një tradit që është në Shkodër, por gjithnjë më shumë poshtohet, edhe aktivitetet të tila promovuese bëjnë të mundur që ky pasion të shtrihet më tej edhe në brezat e rinj. Prandaj, përshëndetja ime është për të gjithë ju, që bëjni pjesë e këtij aktiviteti sportiv dhe sensibilizues, e nga ana tjetër, sidomos të rinjve dhe fëmijëve që bëhen pjesë e kësaj dite. Unë kam për thënë diçka që lidhet me atë që ndodh në qytetin e Shkodrës. Ne përdorim shumë bicikletën dhe në familjet tona ajo është prezente si një pjesë normale e jetës tonë. Çakullimi dhe problematika që lidhet me rrjetin rrugor vazhdon të ketë probleme. E në këtë rast, policia bashkiake, por edhe ajo shteti do të duhet të bëjë një punë më të mirë që lidhet pikrisht me rregullimin e asaj që çfarë është rrugë bicikletë të respektohet për etj. Me planin e mobilitetit, tashmë të rishikuar, ne do ta prezantojmë në mënyrë që të miratohet nga ligjvënësi në qeverisën lokale dhe të bëjmë të mundur që financimet në vijim në rrugët kryesore të shohin me prioritet për mirësimin e rrugët bicikletave. E unë shpresoj që ky të jetë një projekt që miratohet për vitin 2020 si një mundësi që ekziston, por që i jep një prioritet edhe më shumë atyre që përdorin bicikletën. Gëzuar këtë ditë feste, e shpresoj që edhe më shumë të mund të organizojmë aktivitete të tilla dhe jo vetëm në qendrën të qytetit, por edhe të rinjve që nisen sot pasdite bashkë me The Door për të festuar dhe për të promovuar pikrisht evente të tilla që shijojnë natyrën dhe përdorimin e bicikletës të mund të vijojnë.